Trump thotë se do të anashkaloj një debat në ABC me Harris në 7 orë dhe dëshiron përballen në Fox News. Donald Trump tha se po të rriqet nga një debat i planifikuar në 7 orë me zëvendës presidentën Kamala Harris në ABC dhe dëshiron që ata të përballen në Fox News, duke e bërë që një më të pamundur që kandidatët përballen me njëri tjetrin në skenë më parë rrëzjet e nëntorit. Një sëri postimesh në Truth Social të premten vonë, kandidati republikan dhe ish presidenti tha se marveshja e ti për një debat të 10 shtatorit në ABC është ndërprerë sepse ai nuk do të përballet më me presidentin demokrat Joe Biden, i cili përfundoi fushatën e ti muajin e kaluar pas një performance katastrofike në debatin e tyre të parë. Trump tani thotë se do të shfaqet në Fox News me 4 shtator në Pensilvani, me rregulla që ai quti të ngjashme me debatin e ti me Biden, por me një audiencë të plot në vend të një studie kryesisht bosh. Trump tha se nëse Harris, kandidati i mundshëm demokrate, nuk pajtohet me rrjetin dhe me datën e re, ai do të bëjë një town hall madhor në Fox News. Michael Taylor, një zëdhënës i të Harrisit, tha se Trump po vrapon i friksuar dhe po përpiqet të tërhiqet nga debati për cilin tashmë ka rënë dakord dhe po vrapon direkt në Fox News për ta shpëtuar. Nuk kishte menjëherë i qartë nëse ABC do ta kthente ngjarjen e 10 shtatorit në një town hall të Harris në mungesë të Trumpit. Taylor tha se Harris është përkushtuar ndaj periudhës kohore dhe do të duket në mënyrë se në tjetër për të shfrytzuar mundësinë për të folur në një audiencë kombëtare në kohën kryesore. Por në një postim të nëvonshëm të Truth Social të shtunën pasdite, Trump tha për Harris: "Unë do ta shoh atë me 4 shtator ose nuk do ta shoh fare." Trump ka shkruar përpara dhe me radhë në debatin me Harris se kur ajo hyri në garën presidenciale, ajo i kishte thënë gazetarëve se ndjente një detyrim për të debatuar, por gjithashtu tha në një intervistë të fundit në Fox News se ai mendon se amerikanët tashmë dinë gjithçka për dy kandidatët. Harris i ka bërë presion Trumpit të mbajë zotimin që bëri kur Biden ishte në garë. Duke vënë në dukje kritikat e Trumpit ndaj saj, Harris guxoi së fundmi t'ia thoshte ato gjëra në fytyrë. Postimet e tij në Truth Social, Trumpi përmend gjithashtu çështjen gjyqësore të tij kundër ABC News, si një konflikt interesi në pjesëmarrjen e tij në debatin në rrjetet. Trump e paditi rrjetin në mars për një pohim të spikerit George Stephanopoulos se Trump ishte gjetur përgjegjës për përdhunim. Një uri në New York u të gjeti Trumpi përgjegjës për abuzim seksual të kolumnistës së këshillave Jim Carroll, por hori poshtë pretendime se ajo ishte përdhunuar. Por Trump ra dakord 2 muaj pas paraqitjes patis për debatin e 10 shtatorit në ABC se dhe debatin 28 qeshorit në CNN që ndimoj eliminimin e Bidenit nga gara. David Moore dhe Lindsay Davis, jo Stephanopoulos, do tjenë moderator të debatit të ABC. Trump ka nënshkaluar debatet më parë duke përfshirë debatet presidenciale brenda republikane në vitin 2024 pasi nuk ishin të nevojshme, pasi ishte në krye të listës.